Pozita e Beogradit është dopsuar pasulmit në fshatin Bajnës në veri Kosovës dhe në mesin e profajsuazve të bashkësis nërkomtare, po ngrien dyshimer për besu e shmërin e presidenti Serb Aleksandr Vucic si partner, kështu u shprek sperti Amerikan për Balkanin, Eduard Gjozev. Lektorin në Universitetin John Hopkins në Washington i tha zërit Amerikës e presidenti Serb, ndryshën nga kisha ortodokse Serbe nuk u distansua nga veprimi i grupit armatosur, që drejtoj nga kriminelli Mirara Dojqic madje për më tepër për dërgoja ushtri në kufime Kosovën duke ngridur alarmi në shpine bardhë. Eduard Gjoze vlerësoj se Washingtoni dhe Bruxelli tani duhet të ushtrojnë presion më të fort në i Vucic, por edhe ndaj Kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe shtoj se duhet përcaktojnë përgjësit e të gjithve. E pa ma të që presidenti Vucic tha me njëherë pas takimi të orit më 18 mars, sa i nuk ka nënshkruar asë gjithë se nuk vlenë se Serbia nuk do të anjo Kosovën. Pasin qëndrimi të tilë si mund të presim që të formohet bashkimi i komunave serbe, pyëti Gjozef. Duke shtuar se përfajsuasi speciali bëjes për dialogu në Beogradit dhe Prishtinës Miroslav Lajçak, Duhet që së bashku me Amerikanët të përfitojnë në kjo situatë, të prezentojnë parimin mërë ose lërë dhe të thotë se cilat janë pasojat për Serbinë në rast refuzimi.